një vëzhgim për shqiptarët që udhtojnë në Ekuador. Keni thënë që janë 1600 shqiptarë në 2 vjet? Në 3 vite, 2017, 2018 dhe 2019. Që kanë vizituar Ekuadorin. Ekuadorin. Dhe sipas agjencisë kundër narkotikëve. Çfarë bën shqiptarët në Ekuador? Në Ekuador, 56 prej tyre, të paktën janë të identifikuar si të lidhur me trafikun e drogës. 50. Pra 1600 shqiptarë kanë u vizituar Ekuadorin në 3 vjetë e fundit. Që edhe të shkosh është shumë e vështirë. Është e vështirë. Ku janë vendosur? Në Guayaquil apo në ata janë vendosur kudo në Ekuator, për shkak të faktit se Ekuatori nuk është vend i madh, po ajo çfarë ka rëndësi Ekuatori, po çikohet në hartë aty, është i lidhur me Kolumbin, është në kufi me Kolumbin dhe me Perun. Atëherë duhet të kuptojmë që Kolumbia dhe Peruja janë dy prodhuesit më të mëdhenj të kokainës në botë. Po. Dhe pastaj shkojnë me Bolivin. Ndërkaq Ekuatori në vetvete nuk prodhon kokainë, por është një treg shumë i rëndësishëm për sa i përket shpërndarjes dhe është një pikë e madhe administrimi dhe facilitimi për magazina që bën shpërndarje. Aeroporteve dhe të gjitha rrugëve për të bërë si keni arritur në përfundimin që 1800 shqiptar kanë vizituar Ekuadorin. 1600 në fakt. 1600. Ne unë punoj për një organizatë ndërkombëtare që quhet Global Initiative dhe ne kemi bërë një raport, është publikuar në muajin korrik, i cili flet për grupet ballkanike dhe për fuqinë e tyre për të shpërndar kudo nëpër botë. Dhe ideja është që ne kemi pasur konsulent në Ekuador. Kemi pasur një gazetare investigative atje, e cila na ka dhënë të dhëna nga autoritetet zyrtare. Po këta janë vetëm pasaportë shqiptare. Ndërkohë ne na figurojnë shumë shqiptar që kanë shkuar aty me pasaporta italiane, spanjolle, si vet gramozëri xhepi nuk ka qenë pasaportë. Ka qenë pasaportë kiliane apo pasaportë greke. Blendi, mund të them diçka. Nëse lexo me vëmendje raportin e Europolit në lidhje me arrestin dhe me operacionin, aty thuhet Albanian speaking groups, që do të thotë grupi shqip folës. Çfarë do të thotë kjo? Pra përfshin dhe shqiptarët, po. Pse nuk thuhet janë grup shqiptar, po është grupi shqip folës, sepse një pjesë e madhe atyre 20 arrestuarve, ata kanë origjinë shqiptare, apo po themi komsin shqiptare, por nacionalitetet e tyre janë të ndryshme. A ka nacionalitetet të ndryshme? Për shumë, pasaporta greke, pasaporta rumunet, pasaportat mara, do me të në vëndet tjera të falsifikuara. Dhe kjo është sot edhe problemi më madhë që kanë agjensit lisbatuse kudo në botë për të ndjekur shqiptarët. Sepse shqiptarët sot në trafikun e drogës, në pjesën më të madhe, janë të pajisura me pasaportat vëndeve europiane. Që jo aletsojnë dhe lëvizjen më shumë edhe i letsojnë. Dhe ata prandaj quhen grupet shqiptare. Pra ju keni identifikuar 1600 me pasaport shqiptare, pa logaritur të tjerët që kanë shkuar në Ekuador. Dhe 56, më thatë. 56, agjencia e Ekuadorit. I ka identifikuar si trafikant. Si të lidhur në mënyrë të drejtë për drejtë me trafikun e drogës.